Ditën e sotme, kryeministri i vendit Edi Rama ka prezantuar platformën digjitale të Partisë Socialiste, ndërsa në bashkëbisedim me të ishin edhe disa gazetarë. Gazetarët të cilët kanë marrë pjesë duket se janë zgjedhur nga koordinatorët e zyrës së shtypit të Partisë Socialiste, pasi jo të gjithë ata që kanë kërkuar të marrin pjesë ishin aty. Ne kemi zhvilluar në vimësi një proces modernizimi të komunikimit të brendshëm të partisë. Dhe me këtë rubrik të parë, hapim platformën e re digitale, që është një platformë inovative, e cila krijon një hapësirë të përbashkët të një komunikimi shumë të shpejtë, brenda për brenda familjes sonë politike, ku çdo antar dhe antare e kësaj familje ka akses përmes një çelësi personal, digital në këtë platformë dhe mund të marr pjesë në të gjitha proceset brenda platformës, që nga vlerësimi i deputetëve dhe deputeteve që është ndërveprimi i parë, tek diskutimet e brendshme, tek proceset e ndërveprimeve në funksion të marrjes në kohë reale të informacionit nga qendra, të shkëmbimit në kohë reale të informacionit me qendrën, të ndjekjes së aktivitetit sipas çdo qarku, sipas çdo bashkie, sipas çdo organizate, përmes telefonit apo kompjuterit.